Avokati i popullit Iglit Totozani prezantoi një raport të posaçëm për gjakmarrjen në Shkodër, një nga zonat më të prekura nga ky fenomen. Totozani kërkoi të jetojnë dhe ndëshkojnë personat që falsifikojnë dokumentat me gjakmarrjen për të kërkuar azil në vendet e BE-s, ndërsa i bëri thirrje presidentit të thras Këshillin Koordinues në luftën kundër gjakmarrjes. Ndaj autorëve të dënuar për vrasje, të cilët i fshihen drejtësisë brenda dhe jashtë vendit. Zbatimi i kësaj mase ndaj personave të kriminalizuar dhe të dënuar që duheshin izoluar nga shoqëria, ata në disa raste, për fat të keq, nga informacionet që gjallojnë shpesh dhe në media, lëvizin lirshëm dhe cënojnë gjendjen e sigurisë në komunitet. Personat që me anë të përdorimit të dokumentave të falsifikuara kanë pretenduar si shkak gjakmarrjen për të kërkuar azil në këto shtete, me synimin që të jepet fund mashtrimit me përdorimin e gjakmarrjes si argument i pabazë për të kërkuar azil në vendet anëtare. Avokati i popullit tha se po shihet dhe mundësia e realizimit të një censusi, pasi nuk ka një numër të saktë për familjet e prekura nga gjakmarrja, sa janë të ngujuara apo sa kanë kryer vetgjyqësi. Shifra kanë nxjerr policia, shifra kanë nxjerr shoqëria civile, shifra kanë nxjerr institucionet tjera, por ende nuk kemi një census. Duhet bashkëpunojmë më shumë për të evidentuar saktësisht numrin e familjeve dhe të personave të ngujuar. Kjo duhet jetë për mendimin ton detyra e parë. Ne duhet kemi një hartë të sakt të shtrirjes së këtij fenomeni. Sipas shoqatës së misionarëve të pajtimit të gjaqeve, vetëm në bashkinë e Shkodrës janë 105 familje në gjak.